pikturat. Dhe shëqërsi si që nuk i gjeti, se do të ne i merte. Por gjeti fotografinë e këtyne pikturave tek studio e Marubi. E vizitoj këtë studio dhe u mahnit, aq shumë nga pasionia e kësaj studioje, e cila u kriju 2 vjetë pas vlezëve Lumière, sa që tha dhe i ka shkrumen kujtimit e tia. Fototek të tilë nuk e kemi asë në Petersburg, asë në Moskë. Ngek Marubi ju përgjegjë me frengishtën e ti të amëllë, sepse në atë kohë s'ditë e kushrësisht, dhe i tha, zotni ministrë, ne në Shkodër kemi një proverb që thotë, në kaqubën e madhë e vogël, më shihet lepër i madhë. Kjo kaqubë e vogël mes të Europës që quhet Shkodër, ruan lepuj të mëdhej, ruan vlerat të mëdha, dhe ne kemi bërë detyrë t'i hekim pluhunin e arresës dhe t'i bëjmë të njoftun për të mirën e Shkodrës dhe për të mirën e gjithë Shqipërisë. Mund t'ju them vetëm kaq. Jemi në vitin 2014. Në këtë vit festojmë 65 vjetorin e këtij teatri, i dyti mas teatrit kombëtar. Por njëkohësisht festojmë 127 vjetorin e shfaqjes së parë shqip dramës së Leonard De Martinos, shfaqur 1887. Gjithashtu festojmë 95 vjetorin e daljes të gruas së parë shqiptare në skenë, Roza Kakariqi, 1919. Kjo është Shkodra. Dhe këtë Shkodër ne duhet ta duam, ne duhet të falnerojmë mecenatët, ata që ndihmojnë artin. Fituan dëshmime 2 mecenatet atje. Unë uroj që të ketë ma shumë mecenate, sepse një fjalë e urtë, e huaj, thotë njerëzit, sa ma tepër të duan artin, sa pa ma tepër të merren me artin, aq ma pak do të ketë punë policia edhe gjykata. Faleminderit. Profesor, ju faleminderit. Përcjelli me duar trokitje, mjeshtrin e madh profesor Fadil Krahen dhe prefektin e qarkut të Shkodrës, zotin Paulin Radovani. Simon, sonte nuk kemi vetëm një çmim karriere, apo jo? Kemi edhe një çmim tjetër karriere dhe për të dhënë këtë çmim, në fillim do doja të ftoja trajnerin e mirënjohur të boksit, zotin Zef Gjoni. Ai është i dashuruar pas sportit, është objektiv në analizat e tij të thella, shkencore, vëzhgues deri në detajet të gjitha ngjarjeve sportive, mik i gjithë sportistëve, i respektuar nga sportdashësit, zërin dhi e njohin të gjithë shkodranet kur nëpërmjet valve të radios transmetonte me pasion, emocion dhe objektivitet aktivitetet sportive, sidomos ndeshjet e futbolit. Ai i cili për mua ka mbet një postulat dhe ka thënë një shprehje shumë të bukur: në mbrojtjen e vllaznis futesh edhe me sharabajk. Është profesor Ymer Striniqi. Para gjithësh, falënderoj të gjithë pjesëmarrësit këtu në teatrin tonë të qytetit. Dhe ju a them me sinqeritet, mas 52 vjet nga fundi i vitit ban, 52 vjet që jam mikrofon të radios dhe televizionit, me sinqeritetin më të madh ju them, më emocionoj më sot se sa gjatë 52 vjetë që jam të mikrofon. Pse? Sepse Shkodra ka një popull të mrekullueshëm.
Si e një sportin, atë pjesën përbën se ti e dëstis, unë pas sport nuk kam jet. Dhe, knasia shumë e madhe, është se, është pikrisht mjeshtri i pas dënësushmi boksi shqiptar, Zev Gjoni, si është një mikë shumë i nërum jemi, me cilin kene ndo bashk në për disa rrugë si kemi ba bashk, dhe kemi pa që do më thënë sporti shkodranë. Jam shumë emocionum dhe ju falemderit shumë. I përcjelli me Duart Rovidje. Profesor Ymer Striniqi dhe profesor Zev Gjonin. Tani kemi dhe çmimin e fundit për natën e sotme. Por, para se të japim çmimin e fundit, unë do doja të them vetëm dy fjalë. Agjencia e spektakleve Buna 1, me këtë natë të sotme, ka dashur të jap një kontribut të saj modest në qytetin e Shkodrës për të vlerësuar figurat e shquara të këtij qyteti, të cilet nuk janë pak, nuk janë vetëm ata të cilet kanë marrë çmimet sonte, janë shumë të tjerë. Ndërkohë që me këtë natë kemi edhe një premtim tjetër që në vitet e ardhshme kjo agjenci do ta pasuroj edhe më tepër këtë formë të spektakli për të ndëruar figurat e qytetit. E qytetit të Shkodrës dhe të artit, dhe jo vetëm të artit, por gjitha fushave të tjera. Për të lënë çmimin e mirënjohjes, këtë thrasim s'ken? Është pikrisht, ai që na ka mbledhur sonte këtu është Zoti Arben Mazi, president dhe producent i agjencisë së spektakleve Buna 1. Ai e filloi aktivitetin e tij shumë i ri. Pasioni për profesionin, dashuria për qytetin e tij Shkodrën, përgjegjësia qytetare e dallon personalitetin e tij. Syrit e tij nuk mund t'i shpëtonte asgjë. Në çdo ngjarje të qytetit do të ishte i pranishëm me syrin e tij magjik, krijues, plot fantazie e ndjeshmëri, objektiv i brezave të arshëm, historianëve do u shërbejë si thesar dhe ai në thesarin e tij ka lënë afro 500.000 negativa ose fotografi. Prandaj dhe quhet i tillë thesar. Është i paharruar Angelin Nenshati. Përpara se të dorëzoja familjes Nenshati, për mua është një nder i madh që pikërisht po jap këtë çmim. Dhe un kam punuar shumë me këtë familje edhe me të njërin Nenshati, po për mua është marubi i dytë me fotot e tij karrierës së tij. E falenderoj shumë për këtë. Falenderoj edhe unë për këtë mbrëmje kaq bukur. Bashkohem me organizatorët, bashkohem me qytetarët, me miqtonë që të jena afër këtyre figurave që të Shkodrës. Faleminderit. Faleminderit. I përcjellim me një duart trokitje. Tani përfunduam me çmimet apo jo? Po, çmimet përfunduan, por para se ta mbyllim shfaqen, do dua që të përshëndes sonte dhe duhet të falenderojmë gjithë ata që na kanë ndihmuar në këtë natë të sotme që janë pikrisht të gjithë sponsorat që kontribuan. Bashkinë Shkodër për mbështetjen e tij. Faleminderit. Parokeri Nencin për pamjen dhe lugun tonë të tim dhe të vajzave, gjithashtu Veler Jarbën. Të gjithë personazhet që na kanë ndëruar me prezencën e tyre sonte, Media Partner Digital dhe pa ju harroj juve publik i nderuar i Shkodrës, që na keni dhuruar këto emocione përmes duartrokitjeve tuaja. Atëherë unë do doja një duartrokitje për ju, për spektatorët që janë sonte në sallë. Gjithashtu të falenderojmë edhe agjencinë e spektakleve Buna 1 me president dhe producent zotin Arben Mazi për një natë kaq të mrekullueshme që na dhuruan sonte.
Tari është rralla të ftojmë në skenë për ta përshëndetur në këtë spektakël në mënyrën më të mirë të mundshme. Ftojmë në skenë këngëtaren e mirënjohur, zonja dhe zotrin Mukades Çanga. Ne-am
Faleminderit Mukades Çangës dhe grupit Karefila Çka Shkodra. Ne shpresoj të kemi kënaqur dhe ta kemi mbajtur fjalën që tham në fillim të spektaklit. Duke ju falendëruar përzemërsisht. Ju uroj të gjithëve natën e mirë dhe shihemi në edicionin e ardhshëm. Natën e mirë dhe faleminderit.